Në stadiumin që mban emrin e ti, do zhvillohet një ndeshje reviale, nërko kush me kë do të ndeshet, do na tregoj kolegu unë, Jona Jeti. Përshëndetje, Joni, linja për ty. Përshëndetje atër pak minuta në fakt ka përfunduar ndeshja mes veteranve dhe estradës e Kosovës. Kjo është ndeshje si që potencuat për ta festuar një farfur me ditlindjen të fatil vogri që sot në bështë e vjetë. Kjo është një ndeshje organizuar nga veteranët e futbol të Kosovës dhe federata e futbol të Kosovës që potencoj që do të ishte një organizim, organizim krejt tjetër në rras që nuk do të ishte situatë e pandemis, por edhe kjo ndeshje ishte uh, me, veç, me veçantit të të, të të mirë, do thotë sepse ishte, ishte ishin, ishin prezenta dhe strada, pati aktor, pati uh, kënktar, po ashtu edhe futbolist të njërë me cilët ka bashkëpunuar dhe ka luajtur Fadil rëfadil vokrit dhe ka ndëruar uh, figurën e ti, ata kanë zhvilluar një ndeshje dy pjesë nga 30 minuta për shkak në ashtë të reshtat të moshës, por edhe shumë për të të mbipeshës, e në minutën e nëndë është ndëruar me duar shkitje për një minut është pra Fadil Vukri për shkak të numrit të cilin e cilë në kam bajtur, teksa organizatorët kanë thënë se kë organizim do tjetë i përvjetëshëm, pra data e lindjes Fadil Vukri, legjendës e futbol të Kosovës do të shënohet gjithmonë me aktivitete por jo me vetëm një loj, pra do të kjetë një turner që do të mbatë pra për vjetë që do të organizohet nga federata, por edhe nga Liga Veteranve të Kosovës. Rezultati që ishte në plan të dytë ishte 6 2 për veteranët të futbol të Kosovës, për kundër moshës të reguan që ende din të luajnë futbol, kurse e strada e, të reguaj që nuk është për punët e, e futbolit. E, një kronikë më të detajuar edhe me akterët të tjerë do të mund të andeshin në edicionin special, do të përmenu që këtu ishte edhe e, djali i Fadil Vogri Gramoz që për cili këtë ndeshje e, do të mund të shumë edhe një deklaratë të ti pra në kronikën që e paralengrova, që do të ndjekim nga pasurës 23. Falenderit shumë joni për to, si që